بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. كما يتوى بيسا فوندت أفول رات حديث كاترت نسلم في أمير صلى الله عليه وسلم نترغن سيشفار ندود مفتوسن شفار ندود مفمين كورش نبارك نانس. Edhe kemi morë në deset e kalume, kemi shpjegu kur është atë mendimi më i sakt, kur ndodhë shkrimi veprave, kur ndodhë frirja e shpirtin në trup, e kështu më ratë. Pastaj për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam në tregën se, kur dërgohet këmë e leku, të këfetusi, thot vajo më rubi arba i kalimat, dhe urnohet që mi shku 4 gjera. Nëse përkëthejnë për këfalisht, urnohet me 4 fjalë. I këtë për rizke hi, me shkru rizku në tina, wa ejeli hi, ejelin, afatin e jetës, wa amili hi, veprat e tina, wa shëkijun e usaid, edhe me shkru, ako me qenë besimtar, i lumëtur, apo shëkij, jo besimtar, i pa lumëtur. Kjo, kjo shkrim, i cili ndodhë, në kohën kërë njeri, jo është, do thonë, në barkun e nanës tina, quhet arabisht el-kadrul umri, kaderi i jetës, pra që ndonë njëherë njëtë, o caktimi apo paracaktimi jetësor, i cili ndonë njëherë mrenda jetës. Dhe kemi thonë edhe maherë që caktimet ose kaderet që i ndonë në kresave jenë shumë loje. Për ty në është kaderi që i ndonë mrenda ditës. Pra Allah subhanë ta'ala e shkrunë mrenda ditës se qka këmë e prunë njëriju. Pastaj është kaderi që ndodhë një herë mrena vitit, pra që është në një shkallë më të njërë se kjo, e që ndodhë natën e kadrit. Pra këtë arsye dhe natën e kadrit një pej, arsye e pëso uqujt natën e kadrit, sa të banë kader, pa paracaktohen në gjërat që kanë mendohë dheri natën e kadrit vitin ashtë. Pastaj është kaderi jetës, që tha mdodhë kër njeri është në barë për në nënës, edhe është kaderi që i ka parapri gjitha këtyre, pa paracaktimi i parë, e që ka ndodhë para se mu kriju që jetë edhe toka. Po Allah subhanahu wa taala ka shkruar në Lauhul Mahfuz në pllakën e ruajtur çdo gjë që do ndodh deri në ditën e Kiametit. Edhe ky shkrimi që u bën në Lauhul Mahfuz, pra në këtë pllakën e ruajtur, i përfshin gjitha krijesat. Po çdo gjë, gjitha krijesat që janë këtë univers i përfshin. Po gjitha lëvizjet e tyre, gjitha veprat e tyre, kështu më radh, çka ka menduar deri në ditën e Kiametit, krejt është e shkruar në Lauhul Mahfuz. Po çdo gjë që është qiell dhe tokë. Prandaj Allah subhanahu wa taala surën Hajj ajetin 70 thot, alam ta'lam anna allaha ya'lamu ma fi s-samai wal ard. A nuk e din, thot ti që Allahu din çdo gjë që është në qiell edhe në tokë. Inna dhalika fi kitab. Madje thot Allahu kjo është në libër, është shkruar. Allahu vetë e ka shkruar çka ka mendoll krejt se edhe në tokë. Inna dhalika 'ala Allahi yasir. Thot vërtet kjo për Allahun është shumë e lehtë. Allahu subhanahu wa taala është aq i madh, aq i përsosur absolut, saqë shumë e lehtë është me boket. Po mendoj me shkruaj çka ka mendoll. Këtë univers, të gjitha krijesat, dhe në ditë në kja vitë. Pej fillimit kër u kriju, kër ka zonë fillu universit, dhe në momenti kër do të shkatrovat. Po ashtu Allah, subhanët, ala surën kamer, në jetën 49, thot, inna kulli shej, inna khalaknahu i kader. Thot vërtet, ne, çdo gjë kemi kriju me kader, pra me masë saktume. Edhe pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, në hadithin që transmeton muslimi, qaddara Allahu al-maqadira, qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardha bi 50000 sana. Sot Allah i ka bë kader gjitha kaderet. Në një transmetim tjetër të muslimit është kataba i ka shkruar Allah subhanahu taala gjitha kaderet para se mi kriju qiellin edhe tokën 50000 vjet. Pra Allah i ka shkruar këto, kurse sa i përket dijes të Allahut, atë dija Allah subhanahu taala është e pa fillim. Pra Allah subhanahu taala në pa fillim, ose arabisht thotë ezel. Pa fillim e ka di se çka kanë ofruar krijesat. Allah subhanahu taala është i pa fillim edhe dija tina, si cilësi e Allah subhanahu taala, është e pa fillim. Prandaj qëllimi këto është që i ka shkruar çka ka ndodhur 50000 vjet para se mi kriju qiellin edhe tokën. Kurse sa i përket dijes, pra që është faza e parë e besimit kader, që kemi marrë ndërsa të kaluam, kjo dija Allah subhanahu taala është e pa fillim. Po nuk është ndërlidhur këtu me shkrimin. Po në kohën kur u shkru, po është e pa fillim. Po qëllimi është vetëm se Allah subhanahu taala i ka shkruar këto vepra që do ndodhin në këtë univers 50000 vjet para se me kriju. Po si rezultati i kësaj vjen se
Ky kaderi, për cilin po flasim, dhe cilin ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë hadith, që i ndodh fetusit, pra quhet e takdiru l'umri, paracaktimi jetësor. Edhe kjo, që ky kaderi që i ndodh në këto momente, në këto qaste, është një pjesë e kaderit kryesor, ose kaderit që i ka parapri, paracaktimit parë, po që ka ndodh 50 vjet para se mi kriju qëjtë dhe to. Por ti nëse imaginon, për shambull, këtë kaderin jetësor, që i përfshin krejt njerës. Po çdo njeri ju ka saktu, që ka me bo deri në fund jetës, edhe afati jetës, momenti kur ka me lanë shmirtën e kështu më radhë. Atëherë do të me di se që këtë kader që u caktu këtu, vjen përputhje të plot me kaderin që arabisht quhet es-sabiq, që i ka paraprije që Allah subhanahu wa taala ka shku në Lauhul Mahfuz. Mirë po, që këtë kaderi kënë varet, pas ka ka caktu Allah subhanahu wa taala për çdo person. Prandaj, ajo që është në Lauhul Mahfuz, kaderi që u shkru, ose ajo që u shkru në Lauhul Mahfuz, është e përgjithshme, mirë po njëkohësisht është edhe veçantë. Pra është e përgjithshme që i përfshin, gjithë përfshin, se i përfshin këtë njëz, mirë po është edhe veçantë për çdo njeri caktum. Po që ako me vëpru, po që Lauhul Mahfuz është shkru që edhe kjo kaderi, cili shkruhet, në barkun e nanës u përmend Lauhul Mahfuz, që komendon filon ditën që meleku ka me ardhë, edhe filanin, kur është fetus, ka me shku që ka me ba deri në fund tjetës. Po kjo është, kjo kaderi jetësor është një piesë e kaderit, për, e kaderit savi, pra që u shkru në Lauhul Mahfuz, kaderit që i ka parapri. Pastaj, kaderin, në këtë kuptim që po e shpjegojna, nuk do të thotë që është imponim për njeri jonë, po që njeri është imponu që ka me ba. Po këto katër gjëra që i shkruhen, apo që urnohet me leku mi shkru, kër njeri është në barkën e nanës, pra si fetus, nuk e kanë kuptimin që njeri jo pastaj dohet ju ka imponu dhe a i s'ka liri zjedhe, nuk ka vullnet tina. Mirë po thjesht, Allahu subhanu e tala këtu për në njofton, ose për njofton spari me lekun, se qka ka me shkru aj, po për urnohet që mi shkru këto katër gjëra. E këtu Allahu subhanu e tala për donë me shfaqë, përputhjen e kësaj gjëje me dijen e Allahut subhanahu teala, apo përputhjen e këtyre gjërave me dijen e pafillim të Allahut subhanahu teala. Pra që Allahu në pafillim e ka ditë se çka kanë vepruar robët e tij. Prandaj kur vjen koha dhe shkruan këto kadere, caktohen këto vepra, kjo veç vjen do thotë si e shpreh apo e shfaq e çet në pa dijen e Allahut subhanahu teala. Pra që Allahu e ka ditë çka kemi vepruar te, e ka ditë sa kemi jetuar kështu me radhë dhe Allahu subhanahu teala e ka shkru këto për ti. Prandaj, që të kaderin që është, që shkruhet, as kusht më komu si me kundështu ato. Prandaj, ati që Allah subhanahu teala këto e ka shkru që ka me konë shenqi, po ka me konë fatkeqë, po ka me vdekë si jo besimtar, atëherë gjithsesi do t'jetë jo besimtar. Por arsye se dija Allah subhanahu teala gjithsesi ka mu ekzekutu. Pra Allah subhanahu teala ka ditë që filani, ka me ndjek rrugën e mohimit, ka me ndjek rrugën e jo besimit, prandaj edhe ka shkru se jo besimtar dhe ashtu do të vdes. Nuk ka mundësi mu kundërshtu kjo. Prandaj, kuptimi kësaj është se Allahu subhanu wa ta'ala e din se çka kanë me bërë robët e tina deri në ditën e kiametit. Madje Allahu subhanu wa ta'ala din edhe çka më ndodhë pas kësajnë, pra më pa fundësi. Pra di Allahu subhanu wa ta'ala është pa fillim edhe pa fund. Pasaj kjo kaderi i jetësor që është, pra që shkruhet, kjo dhe ato fletën në cilat shkruhat kë kaderi, i vazhdojnë me kone durët e melekve. Edhe në këtë formë, po për dhe i sa melekt i shkruhnë të katër gjëra, atëra e kundështon në pa dalën, jo e kundështon kaderin i cili është në Lauhul Mahfuz, që shkruhnë në Lauhul Mahfuz. Pse qysh dalën për i tina? Dalën për arsye se që kë kaderi që është në durët e melekve, që u shkru pra në fleta që është në dur të melekve, ka mundësi më ndryshu. Kurse kaderi i cili është në Lauhul Mahfuz, në plakën e ruajtur, ai kurse si nuk ka mundësi të ndryshohet. Prandaj edhe quhet plaka e ruajtur, po ai që u shkru atë, ai ruhet edhe s'ka mundësi kur më ndryshu. Kjo është një pikuptime pse u quhet plaka e ruajtur. Gjasë ajo që u shkru atë, ai s'do ndryshon. Pra ajo që është, ajo që u shkru në Lauhul Mahfuz, ajo do të ekzekutohet edhe do ndodh ashtu siç është. Po s'ka mundësi kurse si më ndryshu. Kurse ky kaderi që këto katër gjëra që i shkruan këto melekt kanë mundësi, ka mundësi që nga një herë mund ndryshojë ajo me lejen e Allahut subhanahu teala. Po ka mundësi më fshi diçka apo mund ndryshojë diçka. Madje edhe kadere të tjera që i përmendëm llojet e ndryshme të kadereve,
apo të shkrimit veprave, kanë mundësi me ndryshu. Qysh është kaderi ditësor, apo që ndodhë ditor, që ndodhë mrena ditës, apo kaderi vjetor, që ndodhë natën e katërt e kështu më radhë, këto kanë mundësi me ndryshu. Allah subhanahu wa taala thot: "Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit." Allahu fshin çka don, po dhe ngulit çka don. Po ato që e ka shkruar, ngulit me ndodh. Wa indahu umul kitab, kurse te ai është nana e librave, po qëllimi është Lohul Mahfuz, pllaka e ruajtur. Kjo ajet është sura Ar-Ra'd, ajet 39. Çka thot Ibn Abbas kur e komenton këtë ajet, thot: "Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit." Po Allahu fshin çka don, edhe ngulit çka don, thot: "Fi ma fi suhufil malaike." Kjo është por ato fletat që janë dhurt të melekëve. Pra Allah subhanahu teala ato që e kanë shkruar melekët aty, çka do në fshin edhe çka do e ngulit e lën. To nuk e fshin ato. Wa indahu umul kitab, kurse te Allah është nëna e librit, pa qëllimi është libri Anz apo libri kryesor, po kjo Lohul Mahfuz, thotë yani indahu al-Lohul Mahfuz la yataghayyaru wa la yatabaddal. Pra qëllimi i saj është se te Allah është pllaka ruajtore e cila nuk ka mundësi mund ndryshu e as mund rrumë diçka. Pasaj Ibnul Gjozi, në tefsirën e tij Zadul Mesir, kur e komenton këtë ajet, po çka është qëllimi që Allah fshin çka don edhe ngulit çka don. Thot ikhtalafa al-mufassiruna fi al-murad bil ladhi yumhi wa yuthbit ala thamaniyati aqwal. Thot mufassirun, dietar të tefsirit, kanë mos pajtime se çka është ajo që e fshin Allah dhe çka është ajo që e lën Allah pa fshi. Thot edhe i ka dhënë tetë mendime. Thot e para, e haduha, ennehu amun fir rizki, wal ejali, wal saadeti, wal shakawa. Thot që kjo që e fshin Allah, apo e len pafshi, pra angulit, thot e përfshin gjdo gjë. Ma dje thot e përfshin edhe rizkun që ka caktu për ty. Pra që jam ato katër gjëra që ka vëndon Allah, subhanët talën këtë melekun, me shru. Gjithashtu thot edhe e gjelin, pra kjo është edhe një mendim. Gjithashtu thot edhe lumturin, pra kime konë besimtar, apo shakawa kime qenë jo besimtar. وهذا مذهب عمر وابن مسعود وابي وائل والضحاك وابن جريج. Thot kjo është mendimi i Umerit ibn Mesudit radiallahu anhuma. Mirpo gjithashtu thotë është edhe Abu Wail, Dhahakut edhe Ibn Jurejit. Po pi dietarë të tefsirit të hershëm. Wa thani annahu an-nasikh wal-mansukh. Kurse thotë kuptimi i dytë që ka dhënë dietari tik. Ajeti është se thotë këto kemi të bëjmë me tekste, cilat i shfuqizojnë dispozitat e disa teksteve tjera, pra ja abrogojnë ato, i shfoqizojnë dispozitën apo vendimin që ka qenë disa tekste tjera. Fa yamhul mansukha wa yuthbitu an-nasikh. Prandaj qëllimi thotë se Allah subhanahu teala atë tekstin i cili është abrogu, u shfoqizu e fshin. Kurse thotë e pohon ose e ngulit tekst, e lën tekstin i cili është abrogu, shfoqizu s'pa e fshin. Rawa hadha al-ma'na Ali ibn Abi Talhata an Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Sot kët kuptim këtë ajete e ka transmetuar e ka përcjell Ali ibn Abi Talha për Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Wa bihi qala Sa'id ibn Jubair. Sot kët mendim e ka Sa'id ibn Jubair wa Qatada ya wal Quradhi wa Ibn Zayd. Sot kët janë dietar tefsirit. Wa qala Ibn Qutaybah. Sot Ibn Qutaybah gjithashtu ka thon yamhullahu ma yasha ay yansakhu min al-Qur'an ma yasha. Allahu fshin çka don, kuptimin është se Allahu abrogon edhe shfuqizon për dispozitave të Kur'anit çka don ai. Ai wa yuthbitu an yad'uhu thabitan wa la yansakhuhu wa huwa al-muhkam. Kurse thot Allah e lën pa fshi çka don, pra e ngulit, e lën të fortë qëllimi është se thot nuk e ndiso për dispozitave nuk e shfuqizon Allahu subhanahu wa taala. Sipas dëshirës së vullnetit të tij. E këto thot janë dispozita që janë muhkem, që janë qarta. Po dispozita që janë të pandryshueshme. Kuptimi i tretë thotë, thalithu që ja ka dhënë dietar, ennehu yamhu ma yasha'u wa yuthbitu illa ash-shaqawata was-sa'ada wal-hayata wal-maut. Ka thonë Allahu se Allah fshin çka don ose lën pa fshi çka don ai. Do qëllimi është se Allah çdo gjë e fshin apo e lën pa fshi përveç faktit, pra që njeri është ako me qenë besimtar apo jo besimtar. Këto thotë Allah subhanahu teala nuk e fshin as nuk e lën. Pra e lën çashtu që është ka vë kader. Edhe gjithashtu thot jetës edhe vdekjes. Pra ajo që u caktu momenti kur ka me vdekë, thot, ajo nuk ndryshohet. Rawahu Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas. Gjithashtu këtë mendim e transmeton Sa'id ibn Jubair gjithashtu pi Ibn Abbasit radhiyallahu anhu. Pra kjo është e kuptojnë është mendim e vëmë që është në mendim i tretë Ibn Abbasit rreth këtij ajeti.
ودليل هذا القول ما روى مسلم في صحيحه من حديث حذيفة بن أسيدة. Thot, argument për këta është hadithi që transmeton muslimin e sahihin e ti. Prej Hudhaifës, radiallahu anhu, kal, se mjetu Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam, i kul, i cili ka thonë se kam dëgju të dërguarin Allahu sallallahu aleyhi wa sallam, thot, i dha medhat ala nutfeti 45 lejle, i kulu l-melek, kur kja nutfja, pra kuptum është faza e pari krijimit fetusit, o kur është pik uje halë, thot, pasi që ti kalon 45 dit, thot kë meleku që Allah subhanahu wa taala e dërgon për mi shkru këto el muwakkil, thot që Allah e ka ngarku, po që e ka ngarku me detyrë që me shku edhe më kujdes për fetusin, thot e dhekerun em untha fejaqdhillahu taala, ai ka e pyet Allah, po këto katër gjëra që i kemi përmend, thot edhe Allahu gjikon, vendos çka dëshiron ai, thot edhe kjo kuptohet që ai nuk ndryshon më. Po kjo është një mendim. O rabi, unë thëtë mendimi i katët është, jem huma jesha'u wa juthbitu illa shakawet e wasaadet e la ju gajjiran. Kale hu Mujahid. Thëtë Mujahidi ka thonë që Allahu subhanahu wa ta'ala shlyn që ka donë, fshin që ka donë edhe pohon që ka donë, pra elen pa fshi, pa shly që ka donë përveç besimit apo jo besimit. Pra përveç faktit se njeri o kome konë besimtar apo jo besimtar. Këto ashtu elen Allahu subhanahu wa ta'ala pa ndryshu. O kjo është mendimi Mujahidi. Wal khamis mendimi pas yamhu man jaa ajluhu. Sot ka dhoni mendim sot që Allah subhanahu taala ka mundsi me fshi atij i cili ka ardhe xheni, pra më jashtë edhe për një kohë. Wa yuthbitu man lam yaji ajluhu. Qala ul Hasan. Kur sa thot e pohon edhe ngulit atë që ende nuk i ka ardhe xheli, pra cakton kur ka më pas xheli. Sot këtë mendim e ka dhon Hasani. Was sadisu, sot kuptimi i gjashtë është yamhu min dhunubi ibadihi ma yasha'u fa yaghfiruha. Qëllimi është se Allah subhanahu taala fshin pi gjinohave, pri mëkateve trobrë të tij, çka dëshiron ai. Edhe i fal ato. Wa yuthbitu ma yasha'u fa la yaghfiruha. Kur sa thot disa gjinohat tjera Allah subhanahu taala i lën pa fshi, edhe nuk ia fal robët ato. Po kjo është, disa dietar kanë thonë kjo është mendimi, kuptimi i këtij ajete. Rawan Sa'id ruja an Sa'id ibn Jubair. Thot këtë transmetohet për Sa'id ibn Jubair. Was sabi'u mendimi shtat thot yamhu ma yasha'u bi tawbati wa yuthbitu makanaha hasanat. Qala hu Ikrima. Thot kurse mendimi shtat është Ikrima, se cili ka thënë se Allahu përmes pendimit robët i fshin çka don pi mëkateve. E pastaj thon vend tyne Allah subhanahu taala vendos edhe sjell ose ja zaventson me vepra të mira. Pra gjënohet për cilat pëndohet njeriu që i ka bërë në periudën e gjahiljetit, ose kur ka qenë pa uzu, kur pëndohet e Allahu subhanahu wa taala, thotë Allahu çka dëshiron për këtyn e gjënohëve, i fshin, i shlyn. E në vend tyne, thotë Allahu subhanahu wa taala, i ngulit apo i sjell veprat e mira. Wa thaminu, thotë edhe i fundit e tetë është, yamhu min diwanil hafadhati ma leysa fiha thawabun wa la iqab. Thotë Allahu subhanahu wa taala, qëllimi i kësajna është se ato regjistrat e këtyne melekve, po që çdo njeri ka një në djathtë, një në të majtë, edhe ja shkruajnë veprat e tina. Po ajo që u shkru, thot, për këtyne melekve, për veprat njeriut, për cilat njeriu as nuk do të shpërblehet, as nuk do të dëshkohet, thot Allah subhanahu taala i fshin këto. Allah subhanahu taala i fshin. Po veprat edhe fjalë që njeriu, do thot, nuk ka as problem as dëshkim për to. Allah i fshin. Wa yuthbitu ma fihi thawabun wa iqab. Kurse e lën pa fshi, ato vepra dhe fjalë, cilat njeriu do të shpërblehet apo do të dëshkohet për to. Ato i lën pa fshi këtyre regjistrave këtyre melekëve, dy melekëve që njeriu ka, njëri në djathtë, njëri në të majtë. Qalehu Dhahaku wa Abu Salih. Thotë këtë mendim e ka pas Dhahaku edhe Abu Salih. Ça thotë Qale ibn Sa'ib, Ibn Sa'ibi ka thonë el qawluhu kulluhu yuktab. El qawlu kulluhu yuktab. Fjalë që i thotë njeriu gjitha shkruhen. Fjalë që i thotë njeriu gjitha regjistrohen. Pra me lekë që i ki ofër, gjdo fjallë që e thuti, e ta regjistrojnë. Hatta i dha kane fi jomil khamis, ture ha minhu kullu shejin lejse fihi thawabun wala iqab. Deri sa thot vjen dita ejte, edhe pastaj, ato fjallë që i ka thonë njeri, për cilat as nuk dëshprej për lejet, as nuk dënë dëshkohet, largohen për, edhe hidhen do dhët largohen për këtyre regjistrave. Mithlu kavlik, thot për shambull, sikur kur ti thu, e keltu, shëriptu, dëkhaltu, wa kharejtu, wa nahvehu, wa hua sadih. Për shumë, thot, kër njeri, thot, kom hangër, kom pi, kom dal, kom shku, edhe fjallë në gjashmë, thot, për cila njeri, asko shpërblim, asko në dëshkim.
Po nëse është i sinqertë i drejtë këto fjalë që i thotë, pra s'ka rrejt, kur vjen thotë dita e ajte, këto këjtë fshihen. Po as kemu shpërbyer, as kemu të shku për këto fjalë. Këto këjtë fshihen edhe shlihen. Wa yuthbitu ma fihi thawab wa liqab. Kurse thot ato fjalë që ti ke thonë, për cilat ose do të shpërblehes, ose do të dëshkohesh, ato mbesin atë. Allahu i lën pa i fshi. Po këto ishin mendimet e dietarëve rreth këtij ajeti. Çfarë kuptimi ka? Për këtë arsye Umeri radhiyallahu anhu shpesh u lut, edhe do të ka bëu dua Allahun, Allahumma in kunta katabtani shaqiyan faktubni sa'idan. O Allah, nëse më ke shkruar mua që kam qenë shaqi, pa fatkeq, atë shkrua mua që më kanë i lumtur, pra besimtar. Çka ka qenë qëllimi? Po këtë thartë Umerit e transmeton Al-Bukhari në librin e tij I'tiqad Ahlus Sunna. Po ashtu e përmend edhe Sheikhul Islam në Majmu'ul Fatawa. Edhe Ibn Al-Qayyim në librin e tij Shifaul Alil. Po çka është qëllimi i kësajna? Qëllimi është ajo që u shkruan në librat apo fletat që janë në dorën e melekëve. Nuk është qëllimi ajo që është shkruar në Lauhul Mahfuz. Nga se nëse Allah subhanahu wa taala Lauhul Mahfuz e ka shkruar që ti ke me vdekë si jo besimtar, apo si besimtar, kjo nuk ndryshohet. Mirë po, do thot asë nuk ndryshohet, asë ka mundësi mund të rrume t'i shka. Mirë po, vetëm qëllimi i kësoj duajti, Umerit është vetëm ajo që është në dur të melekve. Po nësa aty më ke shku që jëmë, do fat keq, atë e shkrum që jëmë fat mirë. E këto, do thot prej kësoj, ne përfitojmë një urtësi shumë të madhe. Ajo është që njeriu, kër i dëgjon këto tekste, që flasin rreth kaderit, atëra këto e motivojnë ato, e shtyn, e nëzisin që ajnë me po pun të mira, po me vëpru pun cilave jo shenhojre, pi cilave ka me pos dobi në dunja dhe në akherat. Nga se, do thot, njeri e kur i dëgjën këto tekste, cilat flasin rrëth kaderi, atër kjo, do thot, i arrit shpesën atina të Allah, subhanu atala, edhe din që Allah, subhanu atala, din ma mirë, se qka ka me vëpru ropët e tina. Pra Allah, subhanu atala, din për ty se qka ki me vëpru dhe dini momentin kër do të vdesrë. Prandaj kjo kur njeriu e din këto, e din që mbrana kësaj që e din Allah subhanahu teala është edhe duaja që e bëjnë ana, lutja që drejtojnë Allahut. Shpresën që e kem te Allahu na i pranon këto do. Po ashtu këto hyn edhe rrugët, mjetet që neve na dërgojnë drejt te Allahu subhanahu teala, por me cilave ne e realizojna, do thotë do atë devotshmërinë edhe realizojnë ato rezultatet e mira në ahiret. Kur i din ti këto që Allah subhanahu teala i din për ty këto, nxisën që ti sa më shumë me po vepra të mira. Po mu lut me lutë Allah subhanahu wa taala, me shpresu që Allah subhanahu wa taala, nëse ti drejtohesh me adhurim ai nuk të humti. Mirpo Allah subhanahu wa taala të lecon rrugën për në xhenet. Donc kështu do të kupton këto tekstet e kaderit. Jo më thonë që kjo puna ne jap me kuptues se ndaj na timponum edhe na skem çavojna hiç pelojna punën këtë. Përkundrazi. Selefi kur kanë dëgju këto hadithe, kanë thonë këto kjo edhe më shumë po nxit tash me bëu punë të mira. Prandaj këto po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ky melek urdhohet mbi këtë pi rrezik i mi ashtu njeri të rrezikun wa ajlihi ajlan afatan yatas wa amalihi veprat e tina që ka më bë, mos shefiu në Said apo a ka më qen besimtar apo jo besimtar. Po çështa më herët këtu nuk ka imponim. Nuk kuptohet prej kësaj na që njeriu është i imponuar. Përkundër se te ehlu sunete besimi është që njeriu është ka liri zgjedhjes, ka vullnet lir me zgjedh. Mirë po, edhe këtë zgjedhje që e bën njeriu, kjo nuk del pikaderit të Allahut subhanahu wa taala. Po pikaderi që është në Lauhul Mahfuz. Edhe liria, vullneti, dëshira jon është të shkruar në Lauhul Mahfuz. Nuk del prej asaj që Allah subhanahu wa taala ka shkruar në Lauhul Mahfuz. Mirë po, ti nuk je imponuar me vepru, nuk je imponuar në atë çka e vepron ti. Allah subhanahu wa taala nuk ta imponon. Mirë po, gjithashtu ti do të më di që ti nuk je krijuar si veprat tona. Pa Allah subhanahu wa taala është ai që të ka kriju ty, Allah subhanahu wa taala është ai që i ka kriju veprat e tua. Pastaj vazhdon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotë fa wallahi alladhi la ilaha ghayra. Thotë pasha Allahun që nuk ka të adhuruar tjetër përveç ti. Disa dietar kanë thonë që këto fjalë janë fjalë të Ibn Mesudit radhiyallahu anhu. Po thonë prej këtuhit hadithi më nuk është si hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, janë fjalë të Ibn Mesudit, radiallahu, pro transmetuesit hadithit. Edhe kjo në arab, në terminologjin, apo në shkencën e hadithit, njihet si hadith mudraj. Po hadith, cilin e shton transmetuesit sahabiu, fjalë tina që i ashton fjalët pejgamberit, sallallahu alaihi.
Kurse disa djetarë tjerë nuk e kanë pranu këta. Ka për kundra zi, edhe vazhdimi janë, këtë është hadithi për jamesu. Edhe vazhdimi janë fjallë për jamesu, sallallahu alaihi wasallam. Shekhe Salali, shekhe, në komentin e cilit ne po jemi duke bazu e kohë mendimi që këto e fjallë të i bërë mesudit. Kurse shekhe Abadi, Allah e rujt, e kohë mendimi që nuk janë fjallë të i bërë mesudit. Mirë po është fjallë, është hadithi për jamesu, fjallë të Muhammedi, sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është mendimi, inshallah, më saktë. Që kjo nuk është, nuk janë këto fjallë të Ibn Mesudit, mirë po janë fjallë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot pasha Allahun që nuk ka të adhuruar tjetër përveç tij. Inna ahadakum la ya'malu bi 'amali ahli al-janna. Sa do kush për juve ka me bë punë banorëve të xhenetit. Hatta ma yakuna baynahu wa baynaha illa dhira'. Deri sa thot mos betet mes tij dhe xhenetit veç se sa është masia një brylit. Distanca. Kaq, po shumë afër xhenetit është më hip. Fa yasbiqu alayhi al-kitab, thotë ati i paraprin libri, ajo që ajo ka shkru. Fa ya'malu bi'a'mali ahli an-nar fayadkhulaha. Fayadkhulaha. Sa të fillon po me bë pun banorëve zjarrit xhenhamit edhe hyn zjarrit xhenhamit. Pra këtu po përmendet se thotë çka u shkru ty, si do të jetë përfundimi i çdo kujna. Po këtu po përmendet El Khatim e që shumët arabisht, përfundimi e njeriut. Pra, kome qenë shëkhi, fatkeqa më kome qenë sajid, kome qenë i lumëtur, pa besimtar. Edhe kjo është, duke marë në konsiderat përfundimin. Pra, njeriu, ka mundësi që gjatë gjithë jetës tina, me bo veprat mira. Me bo veprat cilët e afrojnë të Allah subhanahu wa taala, adhurime. Mirë, po pas kësajna, aje zgjedh, po pak parës në me vdekë, e zedhë rrugën e devijimit, rrugën e kufrit, mohimit. Edhe kjo, pasaj vjen përputhje me që e ka shkru Allahu subhanahu wa taala. Po, apo që e ka urnu këtë me lehtë me shkru, që këtë ka me konë shëki, ka me konë fatkeq. Pra të thejme që këtu nuk është fjallë që ti i imponum, që njëri ju bon punë të mira vazhdimisht, edhe di, në fund, do thotë Allah e imponon, ose e detyron që aj me deviju edhe me shkru zjarë gjahamit. Për kundrazi, thjesht është që Allah subhanahu wa taala me këto fjalë pejgamberi sa po vdon me na tregu që ajo që u shkru kur ti ke qenë fetus, po kur njeriu ka qenë fetus, nëse u shkru që ai ka qenë jo besimtar, kjo gjithçysh ka u përputh në fund të jetës tina. Edhe nëse gjithë të jetën e ka bosi me veprat banorëve xhenit. Gjithçysh, nëse ajo ka shkru që ai ka qenë jo besimtar, Allah subhanahu taala ka ditë se ky person ka më zgjedh jo besimin, edhe ka më përfunduar në xhenem. Prandaj çështë përmendëm edhe e kemi përmendur fillim dersit. Disa prej selefit kanë thonë, el khawatimu mirathu sawabik. Përfundimet janë rezultat të paracaktimit, kadere që o caktu. Përfundimet është rezultat, nuk ka mundësi ndryshme kom. Prandaj kjo hadith, sidomos kjo pjesa fundit, e nëzit njerim që me pas frikë të madhe. Pra me pas frikë se si ko me kom përfundimi tina. Ka se askush për neve nuk e din se qka ka shkru Allah subhanahu taala për neve se si cili ka me konë për fundimi jo. Ndoshtë Allah subhanahu wa taala për më para caktime ka shku që do thot dikush për njerëzve ka me konë për fundu si jo besimtar. Nga se para caktime që shtham janë mjetë e rrugë që shonjë dhe të përfundimi. Prandaj, robit do tjetë mes frikës të madhe, mirë po një kosisht, pra me pas frikë të madhe për përfundimin e tina, si ka me qenë përfundimi tina, mirë po një kosisht do të me pas edhe shpresë të madhe. Do të me pas shpresë të madhe. Që Allah subhanahu wa taala me shpresu që e ka shkru që ka me qenë për banorëve gjenetit. Pra, mos me pozet në frikë, të madhe, për gjithashtu kësaj me bashkanëgjitë edhe shpresën e madhe. Edhe pasaj me punu shumë, me vepru, do thot, me dhonë mund të madhë në adhurimin dhe Allahot, subhanahu wa taala. Mu drejtu në këtë rrugë, për në adhurimin bine dhe Allahot, subhanahu wa taala. Edhe me shpresu që Allah, subhanahu wa taala, do thot, ka me shku për ta që përfundimi ka me qenë përfundimi i lumtur, po kjo ka më shumë për të lumturve. Po këtu në këto fjalë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po na tregon se ejeli është shumë afër. Po njeriu punon, edhe ka mundësi që më ofru shumë afër ejeli. Po është ofru shumë te xheneti, bën vepra të mira, mirë po i paraprin libre që ose ajo që ju ka shkruar ka paracaktuar. Edhe në fund të jetës tina kthehet edhe del prej fes, Allahu na rujt. Mirë po që to vepra që i ka bo njëri jo, për veprave të banorëve gjenetit, që shë përshkum për i ka merën sa asam këtë në fund hadithit, kjo është vetëm që shë kam po njerëst.
Po njerëz me sytë të tyre kanë po që ai është pi banorëve të xhenetit, edhe vazhdimisht ka punuar me veprat banorëve të xhenetit. Mirë po Allah e din më së miri se çka ka pasur në zemrën e tina. Allah e din çka ka pasur në zemrën e tina. Prandaj na nuk e dina çka ka pasur në zemrën e tina, ndoshta i ka pasur devijim në zemrën e tina. Edhe për shkak këtij devijimi Allah subhanahu teala ka deviju zemrën. Këto nuk e dina na kur i shohim na mundosh me pa njerëz, do thotë na dimë edhe njerëz që kanë qenë me neve ju në fol. Kur sot kanë deviju. Edhe sot i thot vetes ateist për shembull. Pse? Do thot na nuk e dinë çka ka pasur në zemër. Kto e din vetëm Allahu. Mirë, po mbos vepra të jashtme, por neva ajo kon, edhe ka bëu vepra të mira, o kon musliman. Mirë, po Allahu e din më së miri çka ka pasur në zemër. Prandaj për shkak se ai me zemrën e tina ka zgjedhë devijimin, Allahu ka deviju zemrën e tina. Mirë, po ajo që e dinë na bindshëm është se Allahu subhanahu teala është i urtë, edhe Allahu subhanahu teala është i drejtë. Po kjo drejtësi absolute nuk i bën pa drejtësi askujt, s'i bën zullum askujt. Po Allah subhanahu teala nëse njeriu e zgjedh rrugën e udhëzimit, Allah nuk e devion ato kurse si. Nuk ka mundësi që njeriu me zgjedh rrugën e udhëzimit të më punu të njëjtën e Allah në fund, do të më bëj pa drejtësi atin në mëshum zjarr xhehenem. E ata të cilët i sheh që devijojnë për rrugës Allahut, edhe pse kanë qenë kohë, kanë bërë vepra të mira, veprat banorë xhenetit, këto është problemet e zemrës tyre. Allah e ka ditë çka ka në zemrën e tina. Po ai ka bërë pa drejtësi, njerëzit i bojnë pa drejtësi vetes tina. Jo që Allah subhanahu teala i bën pa drejtësi atë. Pastaj vazhdon hadithi thot: "Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakuna baynahu wa baynaha illa dhira." Fat edhe tjetër është që dikush për juve pi njerëzve vazhdon me bë pun banorë zjarrit të xhehenemit. Derisa thot mes tij dhe mes zjarrit xhehenemit mbet distanca sa është kjo gjatësia e brylit. Fa jesbiku alehi l-kitab dhe i paraprin atina jo që ju ka shkru. Po edhe lehul mahfud, po edhe që ju ka shkru këto, dhe thot kur ka qenë fetus. Fa ja'melu bi ameli ahli l-gjennet, wa i fa jedhulluha. Sot edhe punon me pun dhe pra banorve gjenetit, edhe hyn gjenet. Përse Allah subhanahu teala, e ka shkru, e ka di sinceritetin e tina, edhe e ka shkru që kjo me konë banorve gjenetit. Kështu që në fundi e testina përputhet me atë, që u shkru këti, kur kjo ka qenë fetus, pa kur ka qenë endë në barkën e nanës. Po vjen përputhje të plotë, nëse aty Allah subhanahu teala ka shkruar se kjo është komo qenë pit lumtur atë gjithçysh komo përfundu jeta e tina që komo qenë pit besimtarë. Po çysh tham ky hadith, sidomos fundi tina njeriu do thot e nxitë me pas frikë të madhe prej përfundimit. Nuk e din njeriu për shembull se si komo qenë përfundimi i tina. Prandaj kur e lexon këtë hadith, besimtari fillon me meditu. Çka ka shkruar Allah subhanahu teala për mua? Gëse njeri jo, nga një herë dhe hëtë e shikon para caktimin e tina. Edhe nuk e dinë se qka ka shku Allah subhanahu teala përdo, kur ka qenë fetus në barkën e nonës. Edhe kër e mendon këto, atër besimtari mirë fillon me qajtë, se nuk e dinë se qka Allah subhanahu teala ka shku përdo. Po si ka me qenë përfundimi tina. Pra ndaj, që shkanë thonë disa prej selefit, po që e transmeton e therë bu nuajmi në libën e tina e Hilje, prej Abdul Malik ibn Habib thot ma abqa al uyun ma abqa al kitab al sabiq al kitab al sabiq, nuk i ka detyruar syt me çajt më shumë se sa po syt e besimtarëve, syt e devotshëm, nuk i ka detyruar me derë lot më shumë se sa para caktimi, pra ajo që u shkru në kader para caktim. Po nuk e din njeriu besimtarës ka qef me dit, kish pas dëshirë me dit se çka ka shkruar Allah subhanahu taala vërtet. Po fillon me mendu, me meditu. Edhe kesh pas dëshirë që të kesh pas mundësi me pas se çka ka shkruar Allahu subhanahu teala për to, ose çka ka urdhëruar Allahu subhanahu teala këtë melek me shkru për to. A ka urdhëruar që me shkru që ti kemë kon besimtar apo kemë qenë jo besimtar? Prandaj nëse je besimtar, atë do të din që komo të arrit lumturia dhe qetësohesh. Mirë, po nëse je jo besimtar, atë njeriu do të më vazhdo me punu, me bë vepra të mira, me bë vepra banorëve xhenetit. Në që Allah subhanahu teala pasaj më shkupi pi njerëzve të devotshëm. Mirpo Allah subhanahu teala me urtësinë e tina e ka lënë këto sheft për robët e tina. Askush nuk ka mundësi me ditë se çka ka shkuar Allah subhanahu teala për ta, ku më shkën pi besimtarë apo pi jo besimtarë. Kurkush nuk e din përfundimin e tina. Allah subhanahu teala këto e ka lënë të fshehtë, gajb. Pse? Për arsye se me mbet do thot ai zelli vullneti për punë. Edhe gjithashtu, do thot me mbet ajo urtësia e obligueshmërisë, urdhnimet për Allah subhanahu wa taala, po e bën te, i ka vënë te klifrat e tina, i korrënu me disa gjëra dhe i ka ndalë upi disa gjëra.
Me ditë kush është ai që po i bindet Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu uci tjetër është peksojnë pse Allahu subhanahu wa taala ka lënë të fshehtë, mënyrë që me pas dallim mes njerëzve kush është më i devotshëm dhe kush përuhet pitë këshira. Ka se nuk është njëri sikur ai i cili do thotë lodhet, mundohen veprat mira sikur ai që është neglizhent. Po nuk është njëri sikur ai i cili lufton veten e tij, epshin e tij, që më u bind Allahu subhanahu wa taala, sikur ai i cili do thotë nefsit tina i bindet shejtanit. Po nuk është njëri sikur ai i cili pra është adhurus, rob i Allahut subhanahu wa taala, edhe lufton veten e tij në këtë. Po që me konë rob të mënë që shka kërku Allah subhanahu wa taala për teje, po ashtu edhe lufton edhe iblisin, kur ai do thotë sulmon edhe armiqson, sikur ai i cili nefsën e tij pra është neglizhent edhe lën nefsën e tij që më pasu epshin. Po ka do që i thot epshin ai shkon pasojnë. Prandaj disa prej sahabëve ka thonë kulubul ibrari muallakatun bil khawatim. Zemrat e njerëzve të devotshëm janë të lidhura me përfundimet. Po yaquluna bima la yahtimu lana. Ata çka thonë si do të jetë përfundimi jonë. Po kjo është tin ata që më kanë edhe më të devotshëm, se nuk e din ç'është është përfundimi i tyre. Prandaj punojnë për atë përfundim. Do thotë i shtojnë veprat e mira, e shkojnë rrugës drejt cilën e ka na ka kallzuar Allah subhanahu teala dhe i dërguar e tina sallallahu alaihi wasallam. Wa qulubul muqarrabin muallakatun bis sawab. Kurse zemrat atyre që janë afër Allahut subhanahu teala, pra në xhenet kanë më kanë afër Allahut subhanahu teala, thotë këto janë të lidhura me paracaktimet. Çka thonë ta yekulun ma dha sabaqa lana? Këta çka thonë? Çka ka caktuar Allahu subhanahu teala për neve? Po këto fjalë selefit edhe hadithe që është me neve, po neve na nxisin që me pas frikë të madhe, po ose në zemrat e besimtarëve, historëve të imanit, po mbjellin frikë të madhe se si ka më qenë përfundimi i tyre apo se çka ka shkuar Allahu subhanahu teala për ta. Mirë, po kjo frikë nuk do thotë që njeriu pastaj me kalu në dyshim, në bedyshi edhe do thotë mos me vepru, mos me bë adhurime, mos me kry, mos me tregu bindje ndaj Allahut subhanahu teala. Mirë, po përkundrazi, çu është shpjeguar deri tash? Kjo e nxit njeriu edhe më shumë me punu. Po e nxit njeriu që edhe më kanë edhe më shumë i vendosur këtë rrugë drejt Allahut subhanahu teala. Edhe më përgatit, u përgatit me takimin që më pas me Allahun subhanahu teala. Kur kam dalë, kam përball Allahut subhanahu teala dhe më dhon llogarin për veprat e tina. Pra, imanin kader, njeriu ti sjell fryte, rezultate madhështore në jetën e tina. Pra nëzit me popi veprat mira edhe jashton edhe ma shumë bindjen në Allahun subhanahu teala. Pra ndaj, përmisimi i zemrave të robrave të Allahun subhanahu teala arrihet përmes besimin në kader. Oso ma shumë që njëri bindet edhe beson kaderin, aq ma shumë përmisohen zemrat ti dhe veprat e tina. Nga se të devot shumit janë ata cilet e kanë besu kaderin. Kurse neglizhentët janë ata cilët e kanë kundërshtu kaderin. Prandaj, për të devotshmit Allah subhanahu teala ka përgatitur shkollë ndryshme. Pra sa i përket mirësisë, begatisë. Pra s'ka ka shpërbimi që ka përgatitur për ta. Pra për tyne që thamë ka el mukarrabun, janë ata cilët janë afër Allah subhanahu teala. Për tyne ka që janë sabiqun, pra ata që prinë me veprat mira ndaj tjerëve. Për tyne ka dhe grupi tjetër që janë ashabul yamin, që janë do thot istorët e djathtës, pra banorët, istorët e djathtës që shindonë Allah subhanahu teala në Kur'an këto, edhe ndarje tjera, shkollë tjera që i ka përmenë Allah në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në sunet. Kurse istorët e fatkeqësisë, pra istorët e jo besimit, ata nuk kanë dorëgjat, s'kanë dere shkollë, mirë po kanë dorëkat. Pra dorëkat janë shkollë cilat qojnë të poshtë. Po në arabe shkollë cilat qojnë lartë, mungritë Allah subhanahu teala quhen dorëgjat. Kurse shkollë cilat e qojnë njeriun më poshtë në xhehenem quhen dorëkat. E në fund do thotë xhehenemi si rëdim gjithë në shkollën e fundit janë munafikët. Allah na ruaj prej zjarrit xhehenemit. Edhe këtu përfundon do thotë kë shpjegimi i hadithit 4. Ne lutem Allahun subhanahu wa taala që do thotë na jep përfundim të mirë. Na jep përfundim duke qenë suada, duke qenë pi të lumturve. E jo pi atyre që janë eshqia, pa që janë pi fatkeqve. E pasaj, inshallah, ndërse në arshëm, do të vazhdojmë me shpjegu hadithën e pest, Allahu alem, wa sallallahu alem, nëbina Muhammed, wa ala alihi, wa sahabihi, wa sallam.